Filmi në kuadër të dashurisë bokor sukseset e zakonshme në vend, duke arritur rekorde shikueshmërie dhe shitje biletash në kinema. Madje për këtë Top Channel Films ka shkruar një artikull të dedikuar ku sipas tyre, në kuadër të dashurisë ka arritur t'ia kalojë edhe filmave të suksesshëm dhe po përqafohet jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë. Sipas artikullit, në kuadër të dashurisë ka mundur aktorët botëror si Leonardo DiCaprio apo Robert De Niro. Mirë po, ky artikull është postuar pikërisht pasi Arbana ka ndar foto nga kinemaja duke parë një film tjetër. Madje moderatorja ka shkruar se ky film duhet parë patjetër dhe mbi të gjitha në kinema, jo nga telefoni ose laptopi, në mënyrë që shikuesit të marrin ndjesinë plot të filmit. Menjëherë ky detaj është marrë sikurse tashmë Arbana dhe Top Channel Films kanë shpallur luftë mes tyre, nxitur edhe nga fakti që moderatorja Big Brother VIP nuk e promovoi asnjëherë filmin në kuadër të dashurisë.